Çu. Ore se më mbytën me video, ej. Polici shkoni bie me shkelmat. Po pra është jo proporcionale. Ja, si më shkruan kolegu. Ore, po këta janë kriminel, mër, këta janë... të Gjermanisë. Këta janë... Jam live, jam live. Po është dhe kriminel dhe i Gjermanisë, po ç'më duhet tani? Tani dole nga agentët grek te agentët gjerman ti tani. Bëni policin, sikur do vej policia, sot të lutem ajnë me mua. Aman, të dalim me propozim martese. O zoti Bido. Atëherë, ju. Ore, e di ça thua ti mo vlla. Ore zotri u ka bërë. Ti thua edhe kur kapet Edi Rama duke vjedh ti thu vidhet dhe në Gjermani. Protesta unë. Dhe ndaj policisë, kur vetë bën protestën, nëse ti e eskalon në dhunë, duhet të jesh i gatshëm të arrestohesh. Po, pa. Kam bërë vetë protesta. Po, kam bërë dhe protesta çik më të dhunshme. Dhe ka ndodhur edhe që më kanë shoqëruar. Është që mos më kanë arrestuar, po kanë shoqëruar. Shqipërisë të flasin disa njerëz. Po kur je në protestë dhe bën të dhunshme, duhet të jesh i qartë për pasojat. Vendimarrës. Se shteti është më i rëndësishëm se sa individi. Jo, e prishe vetë. Ja ta them unë pse. Fillove t'i thuash këtij t'i bësh moral. A ke gjë për t'i thënë o zotëri? Po jo. Ore, o zotëri, po nuk të dëgjon për këtë gjë. O zotëri, e ndihmon kështu, e ndihmon. Zoti juaj, kush je që dëgjoj moralin tënd? Ai është deputet i parlamentit, zoti Rakipi, nuk është si ne, ne jemi thjesht protestues që parashtrojmë. Vetëm dy fjali kam. Se kur Urdhro, vetëm një fjali, thuaj dy fjali dhe Myftar. Jo, Myftari, nëse më lejon. Në këtë situatën absurde që ne fajsojmë të vjedhurin dhe fajsojmë të goditurin dhe themi, a ti duhet ta pësosh derisa ke shkuar për të dalë në jo, protestë. Jo, po dhunove do pra, arrestohesh. Pra ti Po dhunove do arrestohesh. Tani un po ti flet në teori, un po të tregoj po. dy video, më erdhën tani në moment, një qytetar të çmobilizuar. Thirri pra. Një ta pra, tregova. Çoje regjisë. Ja, ja e dyta. Ja e dyta. Shi si vjen ky bie me shkelm që ta shohësh. Bap polici qytetarit shtrirë. Po s'dallohet, Tani, tregoje. tani. Po tregoje mos se s'dallohet. Atëherë po gënjej unë. Ë ë shkon e i bie me shkelm. Ti thua tani unë tregoj faktin, ti thua po ushtrove dhunë, del në gjë teorike. Ku e ka ushtruar dhunën ky Po, ku i e di cili se ka po masak... ushtruar, e? Po ma trego ti fakt, unë po të them. Po kjo e vërtetojnë gjykatë, ore, ti çfarë bën ti, prokurorin gjykatësin apo hetuesin? Ore, ty duket ne- normale Ke kjo? parë ti këtë? Unë e Sa kam shoh, pra video. shoh që njëri po ne, po neutralizon policia një person. Jo, Këtë po shoh. neutralizon. jo. Po dhe pasi mi thirr. Shive. Ai Pa trego pra. ai shkoi godet me shkelm. vlla. Po tregoje mor burr. Ky këtu shkon. I bëre like, nuk më tregon. Shkoni bie me Po shkelm. tregoje pra. Ju po doni të ndryshoni këtë dhe Unë po shoh që neutralizon policia një person. Ti tani bën Ja, ja, shi si shkoi bie me shkelm. Apo nuk e shef dhe këtë. Shihet Okej. provën. Zoti Rakipi. Më fal, a mund ta Shumë mirë, atë policin Tani- denoncoje në SHKB. Tani këtë polic, Sa si ndodh kjo gjë? këtë polic, Si ndodh? këtë Ma kalove po ti mua. thua. Si ndodh pra? Tani- Unë them. Po në Amerikë jo, jo, i kërcet plumbi në atë moment më. Ej. Po shyqyr që s'jemi në atë moment. Shyqyr që s'jemi në atë Bido. Dëgjoj, Si me unë 21 janar kërcet unë e di, plumbi. unë- Pa ju pëlqeka 21 janar më zoti Po Bido. më shyqyr s'jemi po them. Po jo. A pra ne Shyqyr. pra ne i shpërblyt Ore, të katër them shyqyr gardistat s'jemi. që vran. Ua. Unë Pra ne them i shyqyr shpërblyt. s'jemi. A pra ne i shpërblyt vrasësit? Po tani po dëgjon vetëm. Unë them shyqyr s'jemi pra. Jo, atë po Shyqyr s'jemi në ja atë. vret Amerika. Shko pra denoncoj në Forcën SHKB. në mënyrë E ke me proporcionale, video, po jo shyqyr. dhunë, Denoncoje. doktor. Tani, Po ti s'mund thua pse arrestohet. Rakipi. ja një Jo pse arrestohet, mos po them Apo po pse, arrestohet. pse në fund një grupi huliganësh atje që gjuanin me vec këdo që kalonte, policia i neutralizon që të krijojë kordon sigurie. Atëherë me Se lo, ky është faji i me, policisë, me ta krijojë që në logjikën fillim. tënde, Ta krijojë që në me fillim. logjikën tënde, Me logjikën time, me logjikën tënde, ti s'ke drejtë më prekësh mua, unë s'kam drejtë Jo, jo, prekësh. me logjikën tënde që gjykon njerëzit në grup, pas asaj që kam parë me ballukun, këta jo me vez, po edhe ty duhet të të vën Ore, flakën. ty të parin. Ty të të Ty vën më të parin. Dhe mu bashkë me ty. Ty më të parin. Dhe mu bashkë Se me ty. ke në establishment një jetë. Dhe, po, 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 Po qa bën? po, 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 dhe Pse bën mua, si dhe mua të bashkë me ty. virgjirin Jo, jo, politik? s'bëj me Edhe ylli. Nuk Në bëj me establishment virgjin. një jetë keni. Dakord po. Në establishment Shumë një jetë. dakord. Çdo kryeministër, Shumë dakord. çdo ministër, ju Ore, keni jeni pasur, dakord, çfarë thotë ky, ju mo? keni pasur Doli dhe kërkesa Murati. Ore, unë jam në punë. Në establishment jetë. Ore, le çfarë thotë ai si Tani, O, o, a, doktor. Ke qenë. Le çfarë thotë ai Ke që pas miqti. I, kore. Ke pas miqti. Po si ne kam e miq, unë jam Po, punë. Ai bën O, si janë prift. gjithë në Ky- establishment, O doktor. nuk argument politik. O, o zotëri. Jo, jo, Janë ky gjithë në establishment, S'është, janë gjithë, janë Atëherë gjithë. gjithë vetë. Po ja pra, Gjithë. Ore, po, por radikal Se ai Por ka ja jep ai më në dorë. Por ka Edhe unë ka ja ka jep ai një armën. ka një Bën si prift diferencë ai. të madhe. Unë jam punë, Unë jam punë, punë. establishment, Zoti Rakipi. por Unë jam mua kryeministër jam unë. nuk më ka Apo detyruar deputet. njeri Ke dëgjuar ti emrin e votoj deputetit? pro Po qa ti thotë një hajdute si pra? Belinda Balluku. Ja, fut E ke deputetin, ngritur ja, ti, fut portës këtu ta- e ke Dhe ngritur ke arsye ti po, kartonin. Mbro hajdutët, mbro hajdutët. Nuk të lënë një minutë. Mbro hajdutët, mbro hajdutët dhe do që unë të kem mendimin tënd. Dhe tund flamurin e patriotizmit. Po do ti të kesh Voto për hajdutët. Problemi yt. Dhe demokracia do thotë që ti jo thjesht ta dëgjosh. Po dhe ta respektosh mendimin tim. Zoti Bido, të lutem edhe pak dhe nuk vazhdo, vetëm do i bëj pyetje. Jo, nuk do bësh as pyetje se do. E lam atë, e lam si jo, vetëm kaq shkurt. Mbeti si huaj aty. Vetëm kaq. A do ta lësh atë të flas dy javë mos është gjynah. Të lutem dhe sekondë. E mirë, jo tani. Kam faj unë tani. E shoh që jeni shqetësuar për sigurinë po e parlamentarëve. Se po jeni shqetësuar se s'boni kordon policia. Jo, të lutem, duhet të jeni një shtet demokratik. Zoti Rakipi. Thash gjitha Jo, jo, shtet demokratik them unë. Atëherë, ti bën si prift herës. Dhe të gjeti rastin që tani të keni respekt nga distanca. Po më je establishment. Nuk ke qenë ti. Ore establishment them. Çka ke qenë ti? Ore a jeni po sa establishment, ma ishim punë. Ore po janë anti sistem. Ore po janë anti sistem, është sistem ky. Ore kryeministër ka qenë Andi Bushati. Ore është argument politik ky more. Po sistem. Establishment, media është media është pjesë e pandashme establishment. Ore kemi qenë në sistemin e Hoxhës, po ne i kemi patur fajto. Ore është argument politik po them se s'e kam personalisht as me Bushatin as me ty. Ky flet kot më. Padyshim. O është sistem dhe kundër sistemit do të ftohesh kundër një pjese. Lejeni Myftain të qetësohemi pak këtu. Atëherë, me qenë se ne kemi një përfaqësues të parlamentit të vetë se Ramas dhe Saliut. Unë jam dakord me ty këtu, po. O zoti Bushati, Bushati do më justifikoj pak dhunën e policisë. Edhe mua. Jo, jo, ti nuk do flas. Vetëm kaq, vetëm kaq. Ore lere shokun tënd tani të flas. Ore mbarova, kisha maru. Më fal, deputet në Gjermani, po nuk ndalon nevojë për kordon policie. Kur ka protesta, na shikot videon, zirrat videon, deputeti shkon urban, shkon e kam pa unë deputetin, po bicikletë. Me çfarë lëvizun? Me këmbë lëvizun. Po pse keni frikë doni kordon sigurie ju? More ti je në 100 veta, 100 veta, jo më jo fare. 100 veta të dhunshëm, si janë as populli janë 100 huligan. Ore vetëm marrin vezën edhe kërcasin, që bëjnë gangsterin se kështu. Se unë me këmbë lëvizo zotri. Prokurori. Këmbë lëvizo. Ore i ke parë. O ti ke ngrit vezë dhe ke turp të të vi. Ore çfarë flet? Ai ke parë pastaj. Mos mbro këta. Një minutë, mos mbro ata. Ore me popullin. E keni shkel. Edhe me popullin jam ore. Po e keni Po s'ka drejt more njeri që të dhunoj tjetrin. E çon me popullin. Është bazike. Dini krejt deputet. Është bazike. Se dini bulevard. Është bazike. Pse s'del bulevard? Mo doli dhe doli. Po do doli si jam kundër kësaj proteste për gjithë arsyet kam dhënë. Dilni bulevard, ju ftoj dilni me datë katër bulevard. Jam kundër kësaj proteste. Ju sfidoj. Ai një sekond. Stop. Jam stop kësaj proteste për gjithë arsyet. Jo pushoni një minutë. Unë s'ja fshehur ndonjëherë Bido pushoj jam jam Bido. jam. Zoti Bido, pushoj një minutë. Dëgjoj tani. Është shumë e thjeshtë zotëri. Njerëzit e partisë tënde dalin tani, shikoj unë të kollarisur, të zbukuruar, të botoksuar, mirë bëjnë, sepse kanë të drejtën. Dhe thonë tani që ndonjë ti del ore që nuk mbështet që përplasesh me këta. Ka dhe tjerë që dalin. Jo, jo, ka, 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 ka disa ka. Ka, disa ka të tjerë që dalin tani dhe s'kanë lënë gjë pa rrëmbyer dhe vjedhur Bido. Dhe dalin tani thonë, duhet Shqipëri e re. Se është dhe turp kjo ore. Dhe dini të gjithë na bëni moral, ore të lutem tani. Një minutë më burrë. Një minutë, nga ju. Do flas, do të flas për korrupsionin unë? Jo, jo, nuk do flas për korrupsionin ti. A, s'do të flas unë. Po ne do flasim për tani. S'do të dënoj korrupsionin. S'do të flas për korrupsionin jo, dhe brenda jo, PS-së. Jo, se ke mbrojt me votë.